po nis me Komision e Venecias për arsye të rëndësisë dhe urgjencës që ka ngritja sa më parë e gjykatës kushtetuese në mënyrë kushtetuese. Siç e dini përmes zëdhënësit tim përpara 3 ditësh, si presidenti i Republikës, siç kam qenë gjithmonë përgjatë gjithë këtyre 3 viteve i palodhur në kërkimin e bashkëpunimit për zbatimin kushtetues të reformës në drejtësi, do të vijoj të jem kështu edhe pas raportit përfundimtar të Komisionit të Venecias, dhe sot i kemi përcjellë edhe shkresën zyrtare kryetarit të kuvendit për të zhvilluar një takim sa më parë që ai të ketë mundësi, duke filluar nga hëna që vjen. Ju do të thoni pse të hënën dhe jo dje, të njëjtën. Sepse sot kemi përfundimisht të përkthyer në Shqip në mënyrë të certifikuar dhe zyrtare raportin përfundimtar të Komisionit Evropian për Demokraci përmes ligjit, pra Komisionit të Venecias. Ky është dokument tashmë zyrtar dhe me përgjegjësi të plot nga institucioni i presidentit dhe shumë shpejt do të vendoset edhe në webin ton zyrtar, po njëkohësisht do të dërgohet edhe zyrtarisht edhe gjithë institucioneve të tjera në vend, përfshirë edhe kuvendin e Shqipërisë apo institucione të tjera. Në rast se ata kanë bërë ata një përkthim zyrtar certifikuar, dhe ne mirëpresim dokumentin e tyre në kuadër të bashkëpunimit që thekson përsëri Venecia. Dhe po kështu do të anisim edhe gjithë institucione të tjera, përfshirë Komisionin e Emërimit në Drejtësi, që është elementi më kyç dhe më vital, siç e përforcon Komisioni për të garantuar dhe mbrojtur kushtet të çmërinë e këtij procesi kaq të rëndësishëm, por edhe gjithë institucionet e tjera që janë të përmendura. Kështu që edhe ju do ta keni përfundimisht të përkthyer në Shqip, sepse kuptohet nuk ka qenë një punë lehtë, sepse është një gjuhë mjaft specifike edhe e specializuar. Kjo është shumë e rëndësishme sepse gjykata kushtetuese duhet të jetë sa më shpejt funksionale në interes të popullit shqiptar, qytetarëve tan, por edhe të mbarvajtjes së shtetit dhe të institucioneve, po njëkohësisht edhe për sa i takon procesit të çeles negociatave, sepse është një kryekusht tashmë nga Parlamenti Evropian. Dhe padyshim që edhe Bundestagu, edhe Komisioni Evropian, edhe Parlamenti Evropian, edhe Parlamenti Danez, dhe të tjerë me radhë, e kanë marrë dhe ta marrin në variantin original në anglisht. Kështu që me këtë rast, duhet të shpreh edhe njëherë vendosmërinë e Presidentit të Republikës për të qenë gjithmonë bashkëpunues me të gjitha institucionet, siç ka qenë për herë, në mënyrë që në Shqipëri reforma në drejtësi të fitojë shpejtësinë e humbur dhe njëkohësisht të fitoj dhe të rifitoj besimin e qytetarve, dhe kjo realizohet jo përmes interpretimeve sipas dëshirave apo interesave të secilit, por vetëm përmes respektimit të kushtetutës dhe të ligjit nga të gjithë. Së dyti, implementimi i rekomandimeve të Komisionit të Venecias është e vetmja rrugë për të ecur përpara. Tashmë këto rekomandime janë të qarta edhe në Shqip, meqense institucionet shqiptare duhet të punojnë gjithmonë në gjuhën tonë kombëtare, dhe padyshim që jemi të gatshëm për të bashkëpunuar me gjithë institucionet, duke nisur
me kuvendin e Shqipërisë edhe me të gjithë institucionet e tjera të përfshira. Kjo ishte çështja e parë. Çështja e dytë e rëndësishme është zhvillimi i fundit lidhur me akt akuzat të bëra publike ndaj presidentit të Kosovës, shkëlqesist i zotit Hashim Thaçi, dhe ikosisht i shkretarit të kuvëndit dhe kretar i Partisë Demokratike të Kosovës, zotit Kadri Veseli. Natyrisht që kjo është një zhvillim mjaft sfidant, i cili absolutisht që jam i sigur të do të përballohet me shumë urtësi, unitet, por edhe largpamësi nga jo vetëm këto dy personalitete, dhe në radhë parë edhe nga presidenti i Kosovës, i cili gjithashtu ka qenë edhe udhëheqësi kryesor politik i ushtrisë shlirimtare të Kosovës, por edhe nga zoti Veseli dhe mbi të gjitha, duke vlerësuar se kjo nuk është një sfidë e tyre në planin individual apo institucional, jam i bindur që kjo do të përballohet me shumë dinjitet dhe përgjegjshmëri jashtë kalkulimeve afat shkurtra nga e gjithë klasa politike në Kosovë. Nuk është hera e parë që ndaj udhëheqësve të ushtrisë shtrimtare të Kosovës kemi akt akuzo. Të gjithë tashmë kemi eksperiencën e këtyre 20 viteve, ku pala e humbur, pala që shkaktoi luftën, që shkaktoi dhunën, që shkaktoi genocidin dhe që ishte edhe përgjese për vetë krimin e UÇK-s, si vetë në rrugë për të fituar lirinë dhe dinjitetin njerëzor dhe për të shpëtuar eksterminimit nga populli i Kosovës, e ka kthyer në një strategji të sajën, një llosjen e UÇK-s, po jo thjesht dhe vetëm kaq, por mundësisht edhe dëmtimin e funksionimit të shtetit të Kosovës, pavarësia e cilit, jo vetëm që është njohur, konfirmuar nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë prej shumë kohësh, por edhe njëkohësisht që ka treguar që është një faktor stabiliteti për rajonin në të cilin ne jetojmë. Me këtë rast unë duhet të shpreh edhe një herë solidaritetin tim edhe si presidenti Republikës, por edhe si mik, si shok me presidentin e Kosovës, por edhe me kryetarin e PDK-s, zotin Veseli, dhe jam i sigurt që ata do ta përballojnë me mjaft dinjitet edhe përgjegjësi këtë moment, duke bërë edhe një shërbim tjetër për të konfirmuar drejtsinë e luftës UÇK-s, por edhe për të rëzuar këtë strategji tepër të gabuar dhe provokative, e cila kërkon të mbaj peng të gjithë rajonin ton dhe të ngadalësoj proceset e integrimit europian dhe mundësisht të minoj ato të integrimit euroatlantik, si që kemi vënë në re dhe në disa vende tjera fqinje. Fjala është e juaja. Marcela Karapanço, A2CNN. Zoti President, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Yuri Kim, deklaroi se Komisioni i Venecias nuk shpalli asnjë fitues, por kërkoi nga ana tjetër që të nxitet dialogu mes presidencës dhe kuvendit. Meqense kemi pasur kaq shumë periudhë negociatash, ju jeni gatshëm në thonjza të negocioni me kryetaren e kuvendit për të zgjidhur të ngërç institucional? Faleminderit. Nuk kemi çfarë të negociojmë, po duhet të bashkëpunojmë. Këtu është një shkresë zyrtare datës 3 nëndor të vitit 2017, pra para 3 vitesh, nga institucioni i presidentit, drejtuar delegacionit të BSD Euralusit,
vetëm me një qëllim për të parandaluar problemet me KED-n, me hedhjen e shortit siç ka ndodhur vit më parë kur unë isha kryetar i kuvendit, jo për fajin tim, kuptohet, me legjitimitetin e veprimeve të KED-s dhe me parandalimin e gjithë atyre gjërave që ndodhin gjatë tyre 3 viteve, me bllokimin e KED-s, por edhe me zhvillimet më të fundit të para 7 muajve me cilat ju jeni shumë të njohur të gjithë. Në rast se nuk do të ishte minuar ky takim në nëndor vitit 2017, midis presidentit, kuvendit dhe bashkimit evropian këtu, i cili është dhe financuesi kryesor i reformës ndërsi, Shqipëria asnjë sekond s'do të kishte mbetur pa gjykatë kushtetuese funksionale. Asnjë sekond. Mund mos kishte 9, mund kishte 8, mund kishte 7 dhe kredibiliteti dhe besueshmëria e reformës ndërsi do të ishin në nivelet më të larta, edhe më kaq. Por opozita s'do kishte pasur asnjë lloj justifikimi për t'u larguar nga parlamenti, sepse për çdo çështje dhe për çdo pretendim që kishte, e kishte rrugën për të shkuar në gjykatën kushtetuese. Jo vetëm kaq, për edhe zgjedhjet vendore do të ishin qenë gjithë përfshirëse, jo vetëm kaq, por negociatat do të ishin çelur me kohë. Për rastin e fundit, unë nuk kam pritur asnjëherë nga Venecia që të marrë në një dekorat nga komisioni, se nga Venecia ka marrë luanin e artë para një viti për mbrojtjen e demokracisë. As nuk e kam quar në Venecia, dhe ju dini publikisht e kam kundërshtuar, sepse kam thënë që ne pëllëm nam, sepse ne Venecia ne ka shkruetur edhe kushtetutën, pra rekomandim të saj ka qenë baza jo, pra ndaj u bë konsens me 120 vota, e sidomos për gjykatën kushtetuese. Ka qenë mungesa e vullnetit për t'i lexuar kushtetutën dhe ligjet në mënyrë të panshme dhe në mënyrë objektive, por nuk dëshiroj të kthehem pas në këtë çështje, sepse nuk kemi kohë as i sekond për të humbur, dhe duhet urgjentisht të gjithë institucionet shqiptare të lexojnë me vëmendje dhe të nxjerrin detyrat e tyre këtu. Unë si president i Republikës, sekretari i shtetit, dhe kam për detyrë gjithashtu të kujdesem për mbrojtjen e institucioneve, sidomos të atyre të pavarura, do t'u dërgoj të gjithëve edhe vlerësimet e mia, se çfarë detyrash i bie të ketë parlamenti, çfarë detyrash i bie të ketë KED-ja, i bie të ketë KLG-ja, gjithë institucionet të cilat janë të përfshira, apo gjykata e lartë. I mirëpres të gjithë, më sjellin zyrtarisht, se çfarë sugjerojnë ata nga rekomandimet e Venecias që janë të shkruara këtu, që duhet të përmbush presidenti i Republikës. Do t'i përmbush me shpejtësinë më të madhe, jo sot, po dje. Kështu që kjo është fryma e bashkëpunimit, e seriozitetit, e përgjegjshmërisë. Nuk duhet kurrësi të vendosesh ky kusht nga Bashkimi Evropian. Po ky kusht u vendos sepse nuk ka asnjë vend të botës ku nuk ka një gjykatë kushtetuese funksionale, dhe kjo nuk është diçka për cilën ne duhet të krenohemi, pavarësisht se kush i ka bërë gjitha përpjekjet që vendi të mos jetë këtu dhe kush ka bërë përpjekjet e tjera, të cilat i dini. Secili nga ju nuk ka nevojë as më dëgjoj mua, as dëgjoj kuvendin, dhe as dëgjoj askënd tjetër. Secili nga ju që dëshiron të thellohet e ka të plot dhe da ketë të plot këtë raport përfundimtar dhe gjitha rekomandimet dhe të gjitha përgjegjësit nga sot, edhe mendoj që kjo është gjëja më e mirë që secili t'i lexoj vetë, t'i kuptoj vetë, e të ndërgjegjësohet vetë, sepse jam i sigurt që ne do të jemi një shtet vërtet serioz dhe një shtet vërtet i besueshëm në radhë para nga qytetarët tanë, që ata të mos largohen më nga ky vend, i besueshëm nga investitorët e huaj, sidomos ata perëndimor, pikërisht atëherë kur të shohim si të shenjtë vetëm kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, dhe ky është momenti. Është momenti i fundit për të ringritur besimin tek shteti ligjor dhe tek përgjegjshmëria e çdo institucioni, por edhe çdo individi. Eksiola Sheu, Fax News. Zoti Meta, a besoni dhe ju si Zoti Rama se drejtësia ndërkombëtare për Kosovën është selektive, dhe a keni pasur ju personalisht komunikime me Zotin Thaçi dhe Zotin Veseli
Ndërkohë që ne zhvillojmë këtë konferencë të drejtë për drejtë, sapo ka mbritur në Tiranë presidenti i Kosovës, zoti Thaçi. A do të takoheni ju me të? Faleminderit. Po, faleminderit. Nuk është momenti këtu të merremi me drejtësinë ndërkombëtare. Aq më tepër sapo flisnim për raportin e Venecias, që tregon që nuk është se kemi shkëlqyer në drejtësinë kombëtare që të merrim atë ndërkombëtare. Miratimi i kësaj gjykate ka qenë një akt i sforcuar, po ne dimë të gjithë shumë mirë nga të gjithë faktorët që ai është shtyrë, ku në radh parë është vetë pala që e shkaktoi atë luftat e genocid dhe që e humbi atë dhe që s'mund të pranoj këtë realitet të ri që ka ndihmuar kaq shumë stabilitetin e rajonit ton, siç është shteti i ri i Kosovës. Njëkohësisht duhet të them që të gjithë drejtuesit kryesor të QK-s që janë akuzuar në mënyrë madje disa prej tyre edhe të përsëritur i kanë fituar të gjitha betejat me drejtsinë ndërkombëtare dhe të gjithë e dim shumë mirë se pala që është të dënuar më shumë, madje që jo vetëm është dënuar më shumë, por edhe që nuk është dënuar aq sa duhet, e dim se kush është dhe e dim që ende vrasit e vëllezërve Bitychi, për cilët ka një rezolut të Kongresit Amerikan dhe të shumë institucioneve të tjera, kanë edhe funksione publike. Megjithatë, theksoj edhe një herë tjetër që është momenti për urtësi, për unitet, jo vetëm në Kosovë, po edhe në Shqipëri dhe kudo tjetër, dhe natyrisht që nuk është momenti për të ushqyer mos besim ndaj aladve tanë perëndimor, të cilët kanë qenë edhe janë me popullin e Kosovës, kanë qenë edhe janë me shtetin e pavarur të Kosovës. Po, më falë. Sigurisht që kam patur komunikime edhe me presidentin Thaçi edhe me kryetarin Veseli dhe jemi në komunikim të vazhdueshëm dhe jam i bindur që ata kanë të gjithë qetësinë dhe përgjegjshmërinë për të përballuar me shumë dinjitet këtë sfidë, jo thjesht si sfidë personale, sepse ata në jetën e tyre kanë patur momente edhe më të vështira, por në interes të dinjitetit të popullit të Kosovës dhe sidomos të luftës shlirimtare që ai bëri. Erneta Shevroj, ABC News. Në kuadër të zhvillimeve në Kosovë, së fundmi ka pasur një ftesë nga zoti Begjet Pacolli për një tryezë drejtuar juve dhe kryeministrit Edi Rama për të mbledhur në një tryezë gjithë aktorin shqiptar. Si përgjigjeni kësaj ftese? Dhe një pyetje e dytë. Së fundmi qeveria ka bërë, ose më konkretisht Ministria e Brendshme ka bërë publike një projekt vendim për njohjen e pakicave, duke pra një pakicë të njëjtë me 300 veta. Jeni pro apo kundër kësaj iniciative? Lidhë me çështën e fundit, do t'i japim një përgjigje më zyrtare. Jemi duke e studiuar, kam patur edhe shumë reagime nga shumë edhe akademik, që nga profesor Fuga, por edhe të tjerë, por do t'na duhet të kohë për ta studiuar më në brëndësi dhe për t'ju dhënë përgjigjen e duhur. Ndërsa për pyetjen tjetër, po, për pyetjen tjetër, sikur nuk është koha për protagonizma. Së pari, së dyti, Kosova është i shtet i pavarur. Kosova ka institucionet e saj. Kosova ka treguar që momente dhe krizat vështira i zgjidh edhe më mirë se ne. Kështu që unë kam qenë dhe jam gjithmonë i hapur për të takuar gjithmonë me udhëheqës e Kosovës edhe të gjithë shqiptarëve kudo ku janë,
por jam i bindur që në momente sidomos sfidash, ata e rrisin përgjegjësinë e tyre, ata fitojnë urtësinë që duhet, realizojnë unitetin, por njëkohësisht edhe bashkojnë vizionet me një interes të përbashkët. Sot presidente Elia Zoka, televizion e Klan. Dje grupi parlamentar socialist dha dakordsinë për kandidaturën e katërt propozuar për, nga ju për krijimin e kontrollit të lartë të shtetit. Si do të përgjigjeshit ju zërave se kjo kandidaturë miratua dha dakordsinë Partia Socialiste, jo sepse zoti Sheu ishte kandidaturë më e mirë se tretë parët, por sepse ka një marrëveshje mes jush dhe Edi Ramës. Ju të miratonin të Eurobondin dhe ata të kalonin kandidaturën e kreut kontrollit të lartë shtetit. Nuk ekziston asnjë marrëveshje e tillë dhe nuk kam ndërmend të merrem me fashë theme. Ju e dini shumë mirë qëndrimin tim ndaj Eurobondit, pra që u kthye, që u risoll ose u soll se mungonte mendimi i Bankës së Shqipërisë, që ishte shumë i rëndësishëm dhe shumë vendimtar. Dhe me këtë rast gjithashtu, po s'duhet ju marr edhe juve kohën. Besoj i keni lexuar dhe gjitha arsyet përse kemi kthyer ligjin e kriptomonedhës. Di apo jo. Kështu që çdo gjë e cila është në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin, këtu firmoset më një herë. Çdo gjë që ka probleme me kushtetutën, me konventat ndërkombëtare, me detyrimet e Shqipërisë pse takon marrëveshje stabilizim asociimit dhe gjithçka tjetër, kthehet për reflektim. Se çfarë vendimi merr parlamenti për kandidaturën e propozuar nga presidenti, kjo është e drejta e parlamentit. Padyshim që unë jam i zhgënjur për mosmiratimin e tre kandidaturave të para, sepse kanë qenë kandidatura shumë përfaqësuese dhe shumë dinjitoze.